Drejtori i drejtorisë rajonale Tatim Taksa për Shkodër Hysen Hysaj ka dalë këtë të premte në një konferencë për mediat për masat e ndërmarra në javën e 5 kundër informalitetit. Hysaj tha se në këto 5 javë janë kontaktuar 2800 tatim pagues. Në këto 5 javë janë kontaktuar ballë për ballë 2800 tatim pagues. Janë bën vizita këshilluese 450 tatim pagues. Kemi vazhduar me kontrollin tatimor, ku realisht kontrollin kemi vazhduar pothuajse 80% e kontrolleve janë bën kontroll nga zyra. Janë kontrolluar 352 tatim pagues, ku janë gjetur me shkelje rreth 15% e këtyre tatim paguesve. Kanë ndryshuar përgjegjësinë tatimore 54 tatim pagues. Është shtuar numri i punojësve vetëm për këto 5 javë 1300 punojës. Kanë ndryshuar xhiroja gjatë kontaktimit edhe me subjektet për të bërë të mujtë në lëshimin e kuponit tatimor, po të agracojmë me vitin 2016 24%. Ndër të tjera, Hysa shtoj se popunohet për ligjin e faljes, ku deri tani kanë përfituar 7030 tatim pagues. Popunohem shumë me ligjin e faljeve, ku realisht subjektet, një pjesë të nuk janë të informuar me mirë, dhe po kontaktojmë dita ditës nërë që të bëhet e mujtur likuidimi atyre detyrimeve, nërë që të përfitojnë nga ligji i faljeve. Deri në këto momente kanë përfituar nga ligji i faljeve rreth 7030 tatim pagues me një vlerë për 880 milion lek, pothuajse është heqë nga borxhi komplet periudha e vitit 2010 anej, po vazhdojmë me periudhën 2011 deri në 2014. Hysaj bëri me dije se shkeljet e bizneseve konsistojnë kryesisht në mos lëshimin e kuponit tatimor dhe mos mbajtjen e kasës.